Në Itali janë mbi 520.000 emigrantë shqiptarë me dokumente të rregullta, të cilëve ushtohen edhe punonësit sezonal. Pavarësisht këtij numri, mes dy shteteve nuk ka një marrëveshje për njohjen e viteve të punës dhe përfitimin e pensionit. Situata e krijuar ka nxjerrë në protest dhjetra emigrantë shqiptarë. Në fakt, bisedimet me Italinë kanë nisur prej vitesh, por pa një konkluzion. Për këtë, protestuesit i kërkuan ambasadorit Kutilo të ndërhyjë. Të vinë të bisedojmë me pensionistët tonë, me udhëheqësit tonë në Shqipëri. Po qeveria shqiptare këtu nuk çan kokën për neve. Kam 14 vjet kontribut. Ku vjen këto kontributet tona? Pas shumë vitesh punë në Itali, mundësia që u ofrohet është të marrin pensionin në Shqipëri, por me një kosto sipas tyre të lartë. Që të marrësh pension do të për vitet e punës që ke punuar atje, duhet të heqësh rezidencën. Kjo është një shkelje drejtë të njeriu, është shkelje drejtë të kartës Helsinki, të drejtë të qytetarit. Shteti shqiptar hesht. Tani o do të jetë në një akord i fshehur ky dhe ne zdim gjë, që janë dy shtetet e mbajnë kështu duke bërë deklarata po punojmë. Pse ka? Ka shumë vite që thuat kjo, boll me mashtrime. To janë mashtrime të pastra, boll. Kërkesën për përfitimin e pensionit emigrantët ja drejtuan dhe Ministrisë së Jashtme, ku kërkuan ndërhyrjen e shtetit shqiptar për njohjen e viteve të punës në Itali. Vitin 2019 janë rreth 22.000 shqiptarë që dalin në pension. Shqipëria ka marrëveshje të zbatueshme për pensionet me 8 shtete, ndërsa Kanadaja dhe Zvicra kanë përfunduar negociatat dhe do në nështrojnë proceset të ratifikimit nga parlamentet përkatëse.